Falënderimet kulmore qofshin për Allahun subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë, falë, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Tek ai gjithmonë mbështetemi, të nderuar vëllezër, për vese dhe veprat tona të liga. Selavat dhe selamet ja dedikojmë Muhammedit alayhis salam, gjithë familjarëve të tij të ndershëm, shokëve të tij besnik dhe besimtarëve muslimanë muslimane që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, përmes mimberit ton po mundohemi që të trajtojmë disa prej temave aktuale të cilat na shqetësojnë secilin prej neve, sepse njeriu për nga natyra, si thot Ibn Khalduni, është social dhe ndikohet nga rrethana të cilat jeton. Andaj ne si njerëz ndikohemi o për mirë o për keq nga rrethanat dhe me njerëzit që jetojmë. Fatkeqësia më e madhe është kur për çdo javë ne detyrohemi që të flasim për dukuri të cilat na ndodhin dhe na godasin, e ato janë negative për shoqërinë tonë. Andaj në javën e kaluar kemi dëgjuar për një rast të dhimbshëm të vrasjes e një djaloshi, e që kur kemi folur për vrasjet më herët i kemi treguar shkaqet pse ndodhin vrasjet në Kosovë, por në përgjithësi edhe në botë. Mirë po, njëra prej elementeve që nuk e kemi cekur në hytbe ende, se pse ndodhin vrasjet sidomos në mesin e rinis, në mesin e njëri tjetrit, e që është rinia, është edhe një element shumë i veçantë. Është një tingull që e don veshi. Është një tingull të ndëruar vëllezër që gjaku i njeriu të semuret me te. Është një tingull që është prej tingujve të shejtanit, e që është repi, roku, hip-hopi, pra muzika në përgjithësi. Andaj të ndëruar vëllezër, njëra prej shkaqeve bashkohore, kurinia e mbyt njëri tjetrin, kurinia degenerohet, kurinia degradon, është edhe instalimi i një muzike e cila ka emrin në rap, e cila të ndëruar vëllezër është një deg, është bën pjesë në botën e hip-hopit. Është një muzikë të ndëruar vëllezër që është shfaqur dhe është lindur nga shoqëria afroamerikane, e cila ka qenë diku në vitet 1960, pra ku ka lindur në rrugë një pjesë e trive, kanë filluar që t'i bëjnë rima njëri tjetrit. Kanë filluar që ta ofendojnë dhe ta shajnë njëri tjetrin me rima, me këngë. Kjo formë të ndëruar vëllezër e sharjes dhe ofendimit, pastaj e bashdyzuar, pastaj e reklamuar me këngë dhe me ritëm dhe me instrumente, e ka formuar një këngë dhe muzikë që quhet rap. Ne kemi pasur në kohën e xahilijetit dhe ignorancës tek arabët, që janë shtyrë me poezi, kush po e mund dhe kush po e dominon tjetrin. Pra e kanë ofenduar njëri tjetrin me poezi. Por kjo formë e xahilijetit pastaj është ngritur duke ju bashkangjitur këtë ofendime me një tingull muzikor, me instrumente muzikore që kanë formuar një këngë që quhet rap. Pastaj kjo formë prej 1960-s në New York, përmes shoqërisë afroaziatike, ka vazhduar të formohet dhe të reklamohet edhe nëpër diskoteka të ndryshme. Andaj të ndëruar vëllezër, kjo formë mas shumëti në kohën bashkohore është duke degeneruar rinin, mas shumëti është duke degraduar shoqërinë, dhe një pjesë e madhe e vrasjeve që bën mes rinis është për shkak të edukimit prej fëminie të dëgjimit kësaj këngë, e cila të ndëruar vëllezër pasqyron dominimin ndaj tjetrit, pasqyron dominimin e kabiles ndaj një kabile tjetër, pasqyron forcën që e ketin ndaj tjetrit, pasqyron atë lloj sundimi që e ken ndaj tjetrit, pasqyron fuqinë tënde për ta vrarë tjetrin, për ta ofenduar tjetrin, për t'i friksuar njerëzit. Ky është repi, ky është arti i cili na ka sjell shoqëria evropiane dhe shoqëria globale në përgjithësi. Andaj të ndëruar vëllezër, kjo formë muzikës me të gjitha llojet e saj është ndaluar në dinin islam. Sepse Allahu Azza wa Jall në një pjesë të madhe të ajeteve kuranore na ka ndaluar për dukuritë që janë të dëmshme për shoqërinë. E njëra prej ajeteve
është në surën Lukman, ajetin e 6, ku Allah Azza wa Jalla tha kështu: Wa minan nasi men yashtari lahwa al-hadith li yudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Fa dhe ka prej njerëzve të cilët tha blejnë tregime boshe, që një pjesë e komentatorëve të Koranit e konsideruan ata që merren me fjalët e dyta dhe përgojojnë bashkangjitur me muzikën, në mënyrë që të largojnë njerëzit nga rruga e drejtë. A? Të largojnë njerëzit nga përkujtimi Allahut Azza wa Jall dhe të marrin ajetet e Zotit për tallje. Ata me të vërtet kanë një dënim të ashpër tek Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe kemi prej komentatorëve të Koranit të nduar vëzër që këtë ajet kanë thënë është për qëllim muzika. Sidomos kjo muzikë e cila ne sot po flasim për të, rap, jazz, rock, hip hop e kështu me radhë, me të gjitha llojet e saj. Pra, dami i parë i kësaj muzike të ndëruar vëllezër është largimi prej dinit Allahut Subhanehu ve Teala. Andaj nuk kemi pa njëri të devotshëm edhe reper. Nuk është e mundshme kjo të ndëruar vëllezër. Nuk është e mundshme, sepse kjo muzikë është e pajisur, është e stolisur me shejtan. Edhe kjo muzikë të dërgon në vendet e shejtanave. Andaj s'ka mundsi një njeri i devotshëm me qenë edhe repera, po kupton? Mundet me ardh, mundet me reklamu, mirë po me qenë prej safit parë dhe prej njerëzve të devotshëm, për neve është vështirë. Për neve është vështirë me besu, sepse kjo muzikë e largon njeriu nga dini Allah të zogjel, e fut në gjunahet të thella të ndëruar vëllezër. Andaj pejgamberi alayhiselam ka thënë në një hadith, do të vijë një kohë kur njerëzit do t'ja lejojnë vetvetes imoralitetin. Dhe është ka ardhë kjo kohë. Një pjesë e madhe njerëz e hoqë nuk ka diçka të keqe, pa ato po duin vet, pa është se vop me ndezë me shymë kështu me radh, do të ndezesh dhe do të shymesh në xhehenam me lejen e Allahut, nëse ban tallje me dinën e Allahut Azza wa Jall. Por do të vinë do t'ja lejojnë vetvetes imoralitetin, do t'ja lejojnë vetvetes alkoolin, ban pak e ka leju Zoti, shumë javë pak e ka leju Zoti. Do të vinë edhe do ta lejojnë edhe muzikën. Por kjo është një ajet, një hadith i çartë ndëruar vëllezër që njerëzit me tendenca të ndryshme haramin lejo munduan t'ja bojnë halal, munduan t'ja bojnë halal vetvetes. Andaj, pra, kjo lloj, ky lloj i muzikës të largon nga dini Allahut Subhanehu ve Teala. Andaj, të ndëruar vëllezër, nuk ka, është mund të themi lirshëm që muzika është shkaktari kryesor i gjitha gjunave tjera. Alkoolit, prostitucionit, hapjes e diskove. A keni dëgju në herë me hapë disko pa muzik? A keni një në herë që ka disko pa muzik? Disko pa muzik nuk shkan. Pra s'pari do tjetë muzika, pastaj bëhet disko. Pastaj, kur bëhet disko të ndëruar vëzër me muzik, njerëzit përshka këte asoj muzike, shkojnë, djeme, vajza, mutra, vëzër tonë, tri, shkojnë, edhe pastaj atje degenerohen. Kur shkojnë atje të ndëruar vëzër, atje futet edhe droga pastaj. Përmes muzikës hapet disko, përmes diskos bashkohen njerëzit dy gjinit, përmes atyre degenerohen dhe pastaj futet alkoholi, në atë disko futet droga e pastaj vjen të gjërat e tjera të ndruar. E dyta vëllezër të ndruar. Pra, nuk ka disko, nuk ka alkohol, nuk ka shumë gjëra pa shkakun e muzikës, sidomos këtyre muzikave që janë bashkohore. E dyta të ndruar vëllezër, kjo muzikë që ne po flasim me rap, rock e shumë shumë lloje të tjera, duke i ndarë disa prej llojeve të muzikave, janë shkak të ndura vëllezër i vëllavrasjes, sikurse që na ndodhi rasti më herët. Sepse e gjithë përmbajtja e këtyre muzikave të ndura vëllezër është aspekti dominimit, aspekti i fuqisë. Andaj është një shejtan tek muzika rap dhe hip hop e kështu me radhë që quhet diss. Pra, e formulon një këngë, rap, një djalosh, për t'i bo dis ati që e ka shoma heret. Pasaj quhet tjetri, e formon një këngë për t'i bo dis, pra për t'a rëzuar dhe për t'a rimuar edhe ma mirat këngë, dhe për t'a qitë që unë jam ai furti, unë e të vraj, unë e të mës, të smën me dal, e kështu me radha, po këptan, për në formën e rimuar, në formën e bukur, në mënyrë që del sa ma mirë, e në qofë se nuk mjaftuhen me disa, pastaj dalin në një event caktuar edhe vrasin njëri tjetrin, çu është ndodhur rasti
dhe qysh ka ndodhur shumë e shumë raste më herët. Andaj në Amerikë, njëra prej shkaqeve më të mëdha të vrasjeve të zezakëve me amerikanë kështu me radhë është sepse muzika rap i ka edukuar që të jenë njerëz të rrugës. Muzika rap i ka edukuar që të jenë njerëz të prostitucionit dhe imoralitetit. Andaj repistit të ndëruar vëllezër, a keni po ndonjëherë repist me te shakat? Problem. Repisti e ndryshon mënyrën e jetesës, e ndryshon mënyrën e të shyerit. Ushimi i tij është droga, ushimi i tij është alkooli, ushimi i tij është hashishi. Ai e ndryshon edhe mënyrën e të pamjet. Një kaçket, disa prej monedhave, disa prej zinxhirëve të arit, patjetër me qenë, edhe pantollët e xhan, më falin shprehje pjesë të turshme duhet më shkuë më zbulua, po kupton se s'ban me jetë ndryshe, e kështu me radhë. Pra, kjo muzikë e ka ndryshuar dhe mënyrën e jetesës së shumë njerëzve. Andaj çdo ditë në Amerikë ka vrasje për shkak të dëgjimit dhe edukimit me këto lloj muzikash. Gjithashtu të ndrua vëllezër, kjo muzikë është prej gjërave që e ka ndaluar Islami dhe e ka ndaluar gjitha mëdhëpët. Kemi konsenzus të dietarëve për ndalimin e gjitha muzikave të cilat shpihen në haram. Pra, të gjitha mëdhëpët, prej mëdhëpët Hanefi, Maliki, Shafi, Hanbeli, të gjithë janë konsenzus për ndalimin e këtyre muzikave që janë rap, hip hop, rock e shumë shumë prej muzikave tjera që i kënojnë dashnisë kështu më radh. Sa i përket muzikave patriotike është një çështje tjetër. Këtu kemi diskutimin në mesin e dietarëve, muzika të cilat janë me instrumente por kanë përmbajtje të mira, fjalë të mira. Këtu është një diskutim tjetër që na merr kohë ta trajtojmë këtu. Mirë, po të gjitha muzikat e tjera që nxisin, sidomos këto që na po flasim sot, janë të ndaluara me ijmë, me konsenzus të dietarëve islam. Andaj të ndëruar xhamati, këshilla ime është që të kujdesemi, sepse ne jemi bari në familjet tona. Të kujdesemi çka i servojmë fëmijëve tonë. Fatkeqësia më e madhe është edhe sot të gjitha rrjetet sociale e proklamojnë muzikën, sidomos muzikën rap, hip hop e kështu me radhë. Andaj kemi kujdes sepse fëmia jon ka mundësi nesër që ti i thu hajde bani detyrat, ai me dëgjojse edhe thot veç edhe pak edhe të bëj të livrit si majmuna po kupton. Kështu që keni kujdes mos ju bëhen fëmijët majmuna të ndëruar vëllezër, mos të bëhen njerëz. Kto degenerime i sjell kjo muzikë, e lutem Allahun azza wa jalla që Allah ta përmirësoj rinin tonë ya rabbel alamin. I vetmi kemi thënë dhe do të themi gjithmonë, i vetmi element që e përmirëson këtë popull është dini Allahut azza wa jalla. Nuk ka pështim, nuk ka na element tjetër që na vjen dhe na përmirëson përveç dinit Allahut azza wa jalla, sepse është i zbritur prej Zotit. Ai që i krijoi njerëzit më së miri te din çka kanë brendsinë e tyre njerëzit, çka kanë nevojë njerëzit. Andaj e zbrit Islamin që njerëzit t'i largojnë nga rruga e muzikës edhe t'i sjellin në rrugën e Kur'anit, t'i largojnë nga rruga e shejtanit, t'i sjellin në rrugën e Rahmanit. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.